Në fshatin Bozovë të Tetovës do të organizohen karnevale që tashmë janë traditë për këtë fshat. Këto karnevale organizohen nga shoqata kulturore Karnavalet Ilire të fshatit Bozovë, i cili do të zgjatë 2 ditë. Ditën e shtunë 11 mars do të organizohet në fshatin Bozovë dhe ditën e diellë 12 mars do të jetë në qytetin e Tetovës. Pjesëmarrës në këtë karneval do të jenë mysafir nga Shqipëria, Kosova dhe nga Instituti i Trashëgimisë Kulturore Shpirtërore nga Shkupi. Kryetari i shoqatës kulturore Karnavalet Ilire të fshatit Bozovcë, Neshat Mehmeti, tha se si çdo vit edhe këtë vit ne do të mbajmë originalitetin. Në ditën e parë në fshat do të vizitojmë disa familje dhe gjithashtu do të ketë këndime dhe vallëzime tradicionale, ndërsa në ditën e dytë në qytetin e Tetovës do të marshojnë nga shkolla e mesme Nikola Shtenjë deri në qendrën e Tetovës. Se karnevali është këtë vit, sikur vitin e kaluar diditor, ditën e parë mbahet ditën e shtunë me 11 mars në katundin Bozovës, kurse me 12 mars zbresin në Tetovë, sikur se vitin e kaluar nga shkolla e mesme Nikola Shtenjë, rrugës deri në qendrën e Tetovës. Shikoni, tani aktivitetet janë të laramishme, në ditën e parë atje do të mbajmë originalitetin, të shkojmë në për disa shtëpi si kurse ka qenë traditë, prej hyrjes dhe katundit, duke shkuar në për se cilën familje, tani se nuk ka dhe shumë familje atje, për disa të t'i zgjedhim, edhe atje do të ketë disa ceremoni faktikisht të cilat kanë qenë si trashëgimi e traditës tonë, do të këndohet ndo një këngë, do të ketë valzime, pastaj pasi të përfundoj këtë karneval, atje do të ketë edhe një, si të them, pak disa ushqime tradicionale, si të cilat i kanë përdorur, ose ka qenë traditë e sofrave shqiptare të malqinë së sharit. Si për pjesëmarës do të kemi misafir nga të gjitha trevat shqiptare, nga Republika e Shqipërisë, nga Kosova, do të kemi nga institutet, pra Instituti i Trashëgimisë Kulturore Shpirtërore nga Shkupi, do të kemi nga, do të jetë pjesëmarrës edhe kryetari i shoqatës të karnavaleve të Pojanit, do të kemi edhe misafir pra nga të gjitha qytetet të cilat kanë konfirmuar pjesëmarrjen. Edhe besoj se ju bëjmë ftesë edhe të gjithë qytetarëve të qytetit të Tetovës, mediumeve, katundeve për rrethë të jenë sa ma mosovikisht të shohin këtë tradit që është aq e lashtë sa është i lashtë populli jonë shqiptar, të shohin pra se nuk ka asgjë të keqe, sepse janë veshmbathjet janë të tonat të poplit shqiptar, tirqit janë tonat, gzofat, ferexhet, për përjashtim, pra edhe maskat që i kemi, edhe ata janë pra nga veshmbathjet tona, pra kur gjë s'ka të keqe që këtë karneval e kemi hasur për para edhe gjatë ditës së shtunë, ose ditës kur është bë, ose natën, kur është bë vajza nuse, ditën, që është bë nuse, kur dikush nga pjesëmarrësit e familjes, qoftë vajza, qoftë edhe ndonjë nuse e re, janë bë të vdil në si kemi thënë, pra kanë pas veshmbatje tjetër, dikush është bë plaka, dikush është bë vjera, vetëm për të nxitur të pranishmit për të qeshur. Asgjë të keqe s'ka, pra kjo trashëgimi e jona kulturore, ne do t'i ruajmë tradita tona që janë aq të lashta, sepse pa tradita dhe pa kulturë nuk kemi edhe ardhmëri të shëndosh. Kasam Arifi, anëtar i kryesisë së shoqatës kulturore Karnavalet Ilire të fshatit Bozovcë, tha se gjithashtu edhe nxënësit e fshatit janë përgatitur për këtë manifestim, të cilat me veshjet e tyre do ta zbukurojnë këtë karneval. Si pjesëmarrës, fillim do të jenë nxënës që janë përgatitur për atë ditë, për manifestimin që do të mbahet edhe në fshatin Bozovës, po edhe një të gjë edhe në Tetovë, në lidhje me pra me veshmbarthjet e tyre, në lidhje me rritet që do t'i bëjnë, në lidhje me organizimin pra me këta nxënës, edhe mënyrën se si do të shfaqin pra rreth defileut që do të mbahet në Tetovë.